mbjedhur jo qindra milion, miliarda. Për çdo shqiptar kam lutje njerëzishme, të mos harroj se Lubia si ministre ka administruar 12 miliard euro. Dhe në çdo lloj përllogaritje, mbi 10 miliard janë të zhdukura, nuk kanë nam asnjë shën. Të mos harroj se në 12 vite taksa, djerës, mund i qytetarëve shqiptarë. Në total për 67 miliardësh. 67 miliardës. Si pas kontrollit të lartë të shtetit dhe si pas bankës botërore, kontrollit në ato analiza që ka bërë, jo të gjitha, sigurisht se nuk analizohet çdo gjë nga apo. Është përllogaritur se rreth 90% e tyre janë zhdukur. Janë zhdukur. Këto janë grabitjet dhe plaçkit. Dhe tani, kur një prokuror guxoi dhe mori në ndjekje penale Lubin, pasi ajo, përveç tjerave, kishte rrëfyer gjithçka në mesazhe, në fotografie, në SMS, në video e tjerë, kush i merr vesh që janë ato, ku absolutisht në atë aferë emri i parë është Edi Rama. Është Edi Rama emri i parë. Po, zotë. Tuneli Llogaras ka për hajdut të parë Edi Rama. Askusht mos mendoj se Lubia nda dur bosh. Jo, absolutisht. As Lubia, as shumë të tjerë që i ka paritur ajo. E kuptoni ju? Paritur, thoshte. Parit e pakate. Ke patit termi i ri që i futi në gjuhën shqipe. Pra, tani kërkon të blokoj përfundimisht edhe atë minimum drejtësie që mund të ketë mbetur. Del çdo ditë si hajduti i kapur në qark, u thot shqiptarëve mos kujtoni se kam vjedhur. Që mos kujtoni shqiptarëve? Por çfarë të shohin ty? Se Lubia s'ka bërë asgjë tjetër, vetëm ka zbatuar porositë tua, i ke aty. Mesazhet shumë më tepër se sa të Lubis janë tek Erviz Berberi që filloi gjeta mirë të mbrojtje, janë te Edi Ramës në telefon, në 4 telefona. 4 telefona. Janë mbi 2700 mesazhe. Në telegrame, në sinjale dhe në WhatsApp e në tjere. Vetëm në njërin telefon të Berberit ka 407 minuta video. Pa llogarit fotografit. Po, video. Absolutisht. Në njërin, janë 4 ata. Kleptokracia është në panik të tmerrshëm. Faktikisht, për të shqiptar të lajnë duart me te. Po. Kjo si e shtroj gjykatën kushtetuese, e azgjesoj. Ja dërgoj.
merë kohën, qonë kryeministri në gjykatë kushtetuese, vendim në gjykatës, që s'ndodh kur, për korupcion, vendim në gjykatës për vjedhje. Dhe del, tani nuk e përmend ma, doli si mashtrues ordiner, mashtrues publik, dhe ju referua Komisionit Venecias kushe disa herë, në një kohë kur ky komision absolutisht në asnjë opinion të vetëm nuk ka deklaruar se ministrat nuk mund të pezullohen. Në një kohë kur ky komision ka në shqyrtimin e ligjit të procedurës penale të rubrikës Kosovës, nenit për pezullimet e ka quajtur atë plotësisht kushtetues. Në një kohë kur ky komision e ka gjetur pezullimin në përputhje të plot me Konventin Europiane të Drejtave të Njeriut. Edi Rama 2 ditë me radhë mashtroi, stërmashtroi, duke u thënë se Komisioni Venecias, gjykata e Strasburg, në asnjë opinion komisioni, gjykata e Strasburgut, absolutisht jo, përkundrazi. Gjykata e Strasburgut ka deklaruar se kjo nuk cenon, nuk bie ndesh me Konventin Europiane të Drejtave të Njeriut. Dhe në fund, na doli se i paska thënë një shok. Po i ka thënë një shoqe si Mogherini. Po lene mos e pyeta më thapjo. Kush tjetër? Çfarë do thotë kjo më thapjo? Dil mashtrus, thuju, cili opinioni i Venecias ka thënë që ministrat nuk pezullohen? Asnjë. Cili vendim i gjykatës ndërkombëtare të Drejtave të Njeriut në Strasburg ka një orientim të tillë? Asnjë. Në cilin mendim, në cilin opinion të Komisionit të Venecias thuhet se kjo cenon kushtetutën? Në asnjë. Përkundrazi, nuk kanë shkruar pezullimi nuk cenon kushtetutën. Gjykata në ditën më të zezë të saj, në ditën e azgjësimit. Tani, imagjinoni pak. U ankua grupi parlamentar për çështjen time, i mori 7 muaj për ta shqyrtuar. Njëjtë gjë. Po jo vetëm unë. Për Jon Velin 5 javë, 6 javë.